ashtu si që ishte paralemëruar dy të përzjedhurit nga grupi Jenkilej Dali Beaj dhe AI Sali Berishës për të negociuar një marveshje të mundshme për daljen me kandidat të përbashkët të Partisë Demokratike në zjedhjet lokale. Janë takuar sot në një lokal në krye qytet. Gazmend Bardhi dhe Edi Paloka janë ulur në një bar kafe përballë godinës së parlamentit, ndërsa i vetmi që është prononcuar për mediat pasi është surprizuar nga prania e tyre në momentin që ka zbritur nga makina, ishte kryetari Këshillit Kombëtar të PD-s, e teksa detaje nuk kanë rrjedhur për diskutime gjatë takimit kokë më kokë të dy negociatorve. Vlen të theksohet se arritja e një pakti mes palëve është ende e diskutueshme. Optimizmi më i lartë është në radhët e deputetëve të drejtuar nga Sali Berisha. Me vet ish kryeministrin që nuk e fsheu ditën e djeshme në mbledhjen me drejtuesit politik të qarqeve besimin për bashkimin e PD-s, teksa Berisha lajmëroi nisjen e procesit të primarëve në krahun tjetër, Jenkilej Dali Beaj u takua me deputetë të tjerë në Kuvendin e Shqipërisë, ku i mandatuari Gazmend Bardhi tregoi se ka pasur komunikim me Palokën, por shprehu skepticizëm për një marrëveshje.